Tre liderët e iniciativës Ballkani i Hapur, Zoran Zaev, Aleksandar Vučić dhe Edi Rama, i dërguan një letër të hapur të gjitha vendeve të rajonit me thirrje që të bëhen pjesë e këtij procesi. Ky apel vjen vetëm 2 ditë pas takimit të ri që do të mbahet të hënën dhe të martën në Tiranë, ku duhet të nënshkruhet memorandum për viza pune mes këtyre tre vendeve. E shfrytëzojmë këtë rast që edhe një herë t'i bëjmë thirrje të gjithë fqinjeve tanë që të bashkangjiten dhe qytetarëve të tyre t'i ofrojnë volitshmëri të cilat ne ofrojmë për qytetarët tanë, përmes lëvizjes së lirë të njerëzve, mallrave, kapitalit, shërbimeve. Bashkëpunimi ynë mund të nxisë tregtinë dhe rrikjen dhe ta leksojë jetën për çdo individ të fqinjësisë tonë. Në këtë letër mes tjerash përmendet edhe mosnisja e negociatave me Bashkimin Evropian të disa vendeve të Ballkanit dhe integrimi ngadalë atyre, që tashmë i ka nisur. Evropa nuk është vetëm kontinent, është edhe vizion, për qytetarët e Ballkanit si pjesë përbërëse e kontinentit për një kohë të gjatë ishin lënanë, ashtu thuhet në letër. Dëshira e popullit tonë që të pranohet nga ana e anëtarëve të BE-s sërish ishte penguar nga politikat e brendshme të vendeve anëtare, mospërmbushja e premtimeve të dhëna dhe frika për të ardhmen rezultoi me zhgënjim, paqëndrueshmëri, shpërngulje dhe mungesë të investimeve të mëdha. Tre liderët theksuan se vizioni i tyre është që të kapërcehen barrierat sociale, ekonomike dhe tregtare, të cilat e ngadalsojnë rritjen ekonomike në rajon. Kjo iniciativë nuk është zëvendësim për BE, por përkundrazi, ajo është edhe një hap drejt saj, nënvizohet në letrën e liderëve. Sistematikisht jemi takuar dhe kemi nënshruar marrëveshje të cilat u mundësojnë qytetarëve tanë që të punojnë lirshëm, i reduktuam kontrollet kufitare të cilat do të mundësojnë kalimin e mallrave pa vonesë, vendosëm mekanizma për udhëtim të lirë të qytetarëve tanë mes vendeve tona, ashtu si qytetarët e BE-s udhëtojnë nëpër vendet e tyre. Iniciativa jonë Ballkani i Hapur u tregua si efikase dhe dobishme në tej kalimin e kohrave të vështira të pandemisë. Para takimit të radhës të liderëve të vendeve që janë pjesë e Ballkanit të Hapur, që do të mbahet në Tiranë, ish presidenti i Shqipërisë Sali Berisha u bëri thirrje qytetarëve të hënën të dalin në protest kundër kësaj iniciative.